Jemi kthyer, do të flasim në këtë pjesë të tretë për një iniciativë shumë interesante. Është një iniciativë vullnetare në fakt, e organizuar në Tiranë verën e kaluar, është ideja e realizimit të një klubi filmi. Në fakt, ne do të mësojmë më pas se si është ndërtuar i gjithi, si është konceptuar, por ajo që duket në qëllim të atyre që e kanë ideuar dhe realizuar këtë klub, këtë kinoklub, është sigurisht afrimi i një sa më shumë njerëzve me filmin edhe me gjithë mesazhet që sillai me kulturën mbi të gjitha, por edhe të realizuarit të këtij, të funksionuarit të këtij kinoklubi në bazën e antarësisë. Pra, jo mbi shitje biletash, por në bazë antarësie. Ka shumë gjëra interesante në fakt gjithë këtë projekt dhe gjithë kjo histori, kështu që do ta mësojmë pas pak me të ftuarën tonë se çfarë sjell në fakt kinoklubi i Tiranës. Vjen në studion ton Elkiana Gjipali, regjizore. Mirëserdhe. Faleminderit kam këtu Elkian. Po, unë nuk mund vija pa një dhuratë. Faleminderit. Te kam bërë një korniz me çaku. Edhe foto ka një histori, në fakt. I, të faleminderit shumë. Sepse lepurush është marrë nga ferma ime, kur është bërë tek i gjërimit. Jo, këtë nuk e dija. Shumë e bukur ka qënë fotografia Edvina. Po, edhe unë dhe një orë, do më të kemi qënë duke kërkuar lepurushin se sa e kisha liruar dhe nga të e për set. Është një kujtim shumë e bukur në fakt kësë set fotografi, që kemi bërë atër për revistën Jeta. Edhe falenderoj shumë. Nuk e dija këto detaj që ta mbaj këtu. Edhe me këtë çakun, se nuk mund të ishte ndryshe në fakt, apo e vendos këtu për momentin, nuk mund të ishte ndryshe përveç se me çak kur e sjell ti. Një regjizore që ka pasur idenë realizimit të një kinoklubi. Një ide shumë e veçantë edhe shumë e re. Shumë e re në Tiranë. Vetëm verën e kaluar ke filluar apo jo? Po, në sezonin tani, pjesa e verës ishte sezoni i parë, tani jemi në sezonin e dytë. Le të themi që një shtys ke qenë dhe ti në fakt, sepse ju bët klubin e librit. Librit, po. Dhe thash, unë si regjizore filmave dhe apasionuar mbas filmave, thash, do të bëjmë dhe ne një klub filmi. Po e që nuk ishte ai që thjesht sa që mund tjetë me një libër, sepse filmi ka pjesën e të drejtave që është më rëndësishme. Tu thua se edhe nga ana teknike nuk është e thjeshtë, se me librin ti e blen atë librin e lexon edhe domethënë është projektori, audio, vendi. Po pjesa më e vështirë është sigurimi të drejtave. Kinoklubi ka dy programe, filmat e vjetër, retrospektiv, dhe filmat europian të momentit që nuk kanë akses në kinema, që janë në Tiranë apo në Shqipëri. Dhe si fillim ishte pjesa që u siguruan të drejtat, aderuan në disa klube filme europiane, të cilat në dhanë aksesin në videotekat e tyre për të projektuar në Shqipëri. Pastaj, i pari që mbështeti projektin ishte Bashkia e Tiranës dhe mundësuam që gjatë verës ishin tek Parku Rinia. Pra, ajo që ka ndodhur konkretisht, ndërkohë shoqërojmë edhe me foto, se shumë interesante. Pra, në Parku në Rinia, gjatë verës, për herë të parë, ky kinoklub, filmi ka filluar të funksionoj. Dhe si ka ndodhur, pra? Si keni organizuar? Atëherë, ne e kemi lënë çdo ditë e njëjtën, në orën 9 të darkës, pra të enjteve. Të enjteve shfaqeshin filma në Parkun Rinia. Aty, në fushën e vlerës. Po, jashtë ishte hyrja, ishte për të gjithë. Si fillim, ishte vetëm grupi vullnetarve, le të themi, apo të apasionuarve, dhe pastaj u bashkuar gjithë qyteti dhe u bë ditën e njëjtë, në orën 9, vinin gjithë e pristin filmin dhe u bë shumë bukur. Rehatuar aty mbi bar, ndoshta me një batanie, me diçka ulur sipër, duke ngrënë diçka. Ishte një eksperiencë shumë e bukur. Dhe që vazhduan na kontaktonin që do vazhdoj. Tashmë gjatë dimrit nuk mund ta bëjmë jashtë. Dhe kemi rinisur programin tek qendra TEN, që është tek Mysrimshyri, qendra multifunksionale TEN. Kështu që tani përgjatë sezonit të vjeshtës dimrit jeni zhvendosur aty që jeni më të mbrojtur sigurisht në një sallë të mbyllur për gjatë këtij sezoni. Më pas me siguri kur të vi sërish pranvera dhe vera do dilni patjetër jashtë sepse ishte shumë bukur si eksperiencë. Nëse ke programin verës kemi pasur filma francez. Po. Tashmë kemi nisur me një program me filma amerikan. Dhe duhet të thënë që një mbështetje madhe ka qenë ambasada amerikane për të aksesuar të drejtat e këtyre filmave. Po do thua njerëz si funksionon klubi, pastaj dalim tek të drejtat. Domethënë, njerëzit vinë aty, thjesht mësojnë ditën edhe orarin kur shfaqet filmi, marrin kokoshkat me vete dhe ulen në bar ose në këtë sallën tani që jeni zhvendosur për të shijuar një film, pa paguar as bileta, as jo falas, gjithçka falas.
Dhe ne na ka ndodhur që shumica, domethënë kërkojnë që ta antarsohen dhe pastaj në shfaqje. Çfarë ndodh pasi shfaqet filmi? Kur mbaron të shfaquri filmi? Mbas shfaqjes së filmit nisin diskutime. Mbas të temës dhe asaj çfarë drejton filmi, janë dhe diskutimet. Tek momenti tek pjesa e filmave amerikan bëhet një prezantim më përpara mbi temën që trajton filmi dhe më pas është vazhdon shfaqja e filmit. Po. Edhe unë thash në fillim edhe ti fillove të shpjegoje që qëllimi juaj është që të krijoni një lloj antarësie apo jo. Siç funksionon një klub i mirëfillt, me antarë të regjistruar më herët, të cilët lajmërohen gjithmonë kush dëshiron të bëhet antar, antarsohet. Pra është i lirë antarësimi. Është i lirë, për momentin është i lirë antarësimi. Dhe juve po? Na kontaktojnë përveç kur vinë në shfaqje, na kontaktojnë dhe në faqen tonë në Facebook, që është Kinoklub Tirana, dhe antarsohen dhe vazhdojnë ndjekin programin. Qëllimi është që të mos mbeti vetëm në Tiranë, sepse Tirana se do që ti ka goxha aktivitete, ndërkohë që rrethet janë kanë më pak aktivitete kulturore dhe të përhapet edhe në rrethet e tjera. Për sa kohë që filmat janë. Cilët filma zgjidhni zakonisht? Do të thonë bën një seleksionim të temave, të tematikave, le të themi, të cilat mund ngjallin debate dhe diskutime më pas? Po, për shembull, për temën e filmit amerikan janë 14 filma. Dy të parë që janë shfaqur, filmi i parë ka qenë Hidden Figures, Talentet të fshehura, e kemi përkthyer ne. Dhe tregon historinë, janë të titruar filmat, janë të subtitruar dhe tregojnë historinë e tre femrave afroamerikane, të cilat kanë një histori suksesi në NASA. Është një film shumë i bukur, e kam parë. Dhe që të frymëzon. Po, nga filmi kishte shumë kuriozitet për faktin që nuk e dinë të gjithë se paktën ne në Shqipëri nuk e dinim të gjithë se si funksiononte ndarja raciale në Amerikë. Dhe filmi këtë gjë e përcjell shumë bukur dhe e kupton shumë më mirë kur shikon një film sesa kur thjesht lexon apo nga vet historia. Pastaj janë dhe filma të tjerë, filma për fëmijë. Është si të vrasësh zogun për qeshës, i cili është dhe libër, është bërë dhe film dhe do ta shfaqim dhe atë në program. Bukur. Kështu që tani vazhdojnë netët tuaja sërish të respektoni ditën e enjte si ditën tuaj të takimit. Dita e enjte në orën 7 tek qendra tente tek Myslimshyri është e hapur për filma. Gjithsesi u gjej në Facebook. Të gjithë interesuarit, cila është adresa në Facebook? Kinoklub Tirana. Kinoklub Tirana, për gjithë ata që duan të shikojnë një film pa para, një film të mirë sigurisht dhe më pas të shijojnë edhe kënaqësinë e diskutimit pas filmit që është një tjetër kënaqësi më vete apo jo. Kjo kinoklubi nuk ka vetëm pjesën, domethënë okay, njerëz që duan të shikojnë filmin dhe targetohen dhe diskutohet dhe tema. Për mua si regjizore apo dhe si kineast është rëndësishme që njerëzit fillojnë të mësojnë me idenë për të vajtur kinema. Sepse ne ankohemi që nuk apo filmat shqiptar, apo kur dalin filmat kinema, nuk ka të shikueshmërinë që duan gjithë të kenë. Dhe në fakt nuk bëhet asgjë për këtë. Momenti që fillojmë të mësojmë që nga brezi më i ri, për që të mësojmë në faktin për të shkuar në kinema, për ta parë një film dhe për ta diskutuar ato, është shumë kollajtuar që mos e shikoj një film sepse është i ndaluar. Ajo është gjë më e thjeshtë, por që unë nuk jam për këtë, unë jam që filmat të shfaqen. Edhe të diskutohen, atë çfarë kanë mirë dhe çfarë kanë jo mirë në atë që ato trajtojnë. Bukur. Unë të uroj shumë suksese në këtë iniciativë të bukur, pa diskutim, që i shkon shumë edhe një regjizore. Edhe jemi pritur gjithmonë në studio për këto projekte të kaq interesante që ti realizon, edhe faleminderit që erdhe këtu. Ne të dashur miq kemi mbritur në fund edhe për sot. Fundjava është e gjitha përpara, kështu që shijojeni, do të takohemi së bashku të hënën. Kalofshi bukur.